Shoqë që u kthymë në epizod të ri të Trego Podcast. Ju falenderoj krejtëve për urimet për episodin e 50. Sot po unë më vret që jam në një studio tjetër, u hallakatëm kështu pak, po kom ardh të dikush që na inspiron të gjithëve me punën, veprat edhe sfundmi me një mirënjohje shumë madhe, po pelojmë gjatë podcastit me fol me mu sot presidentja e vendit doktor Vjosa Osmani. Mirë se vjen në Trego. Mirë se ju gjej, faleminderit shumë për ftesën. Kratësi. Presidente që she? Mirë, mirë e kënaqur me punën që e bëjmë çdo ditë, e kënaqur me familjen e shëndosh që e kam, kështu që përkundër sfidave të mëdha që i kemi çdo ditë, besoj që mundem me thonë mirë, shumë mirë. Sfida ka për plot, po përderisa e bëjmë atë mirën edhe e bëjmë me energji pozitive, gjithmonë dalin edhe fryte. Ka njerë vonohen derisa dalin, po edhe derisa peshojmë rezultatin e shumë punëve, angazhime, nga njerë po ka vonesa, po me gjithatë jam e bindun edhe prej përvojës që e kom pas, që eventualisht i shohim rezultatet. Kjo është edhe ideja e podcastit, se me çto resurse të cilat i kem, na prap po dim me ja dal tash 25 vjet mas luftës, a doket që kemi pas progres? Qose krahasohet me 26 vite që lirim dash, natyrisht që po. Shpesher kur kemi mysafir prej jashtë, ka njerëz qoftë nga Amerika, Anglia apo shtete tjera që kanë shërbyer në Kosovë si pjesëtar të KFOR-it me njerë mas lufte, ose kanë hyrë ato grupet e para që kanë hyrë në Kosovë 99-ën, edhe kur kthehen tash mas 2 dekada e gjys, ju duket mrekullie jashtëzakonshme siç ka ndodhur në Kosovë. Natyrisht për neve që jemi këtu, jemi pak më gjak nxehtë edhe presim që ndryshimi me qenë më i madh, sepse ne e shohim nga dita në ditë ose maksimum nga viti në vit. Krahasojmë këtë vit me vitin paraprak, mirë, po për të tjerët që munden me bë krahasime më afatgjata, natyrisht që ka progres, edhe ky progres ka qenë i lindun edhe i shtym përpara prej njerëzve. Për shembull, para një periudhe njënën prej vizitave ndërkombëtare që kisha bashkë me presidentin Clinton, para diku ma shumë se 1200 pjesëmarrësve diskutuam për rrëfimin e Kosovës përgjithësi, dhe faktin që kemi qenë refugjat, që është luftu shumë për lirinë e Kosovës, edhe njeriu kur e kujton atë kohë, natyrisht që rrëfimi i Kosovës është rrëfim suksesi. Po në anën tjetër, me të drejtë qytetarët tanë kërkojnë edhe shumë ma shumë, sepse tash e kemi një gjenerat të re, që shqyr Zoti nuk e ka përjetu luftën, edhe ata kanë kërkesa tjera, kanë dinamik tjetër. Nuk pe kanë? Jo, domosdoshmërisht pikën e krahasimit e kanë vitin 99, po pikën e krahasimit e kanë një shtet zhvillum në Evropë, me të drejtë është ashtu, edhe na duhet me qenë ambicioz, jo me qenë të kënaqur nëse për një temë ja kalojmë shteteve të Ballkanit, nuk jam asnjëherë që vetëm Ballkanin, vetëm rajonin tonë me pas si pikë referencë ose krahasimi, po duhet me synu edhe më shumë, se i kemi njerëzit që munden me bë. Më shumë siç po e dëshmojnë trinjt tanë, gati se në çdo fushë, prej shkencës e teknologjisë deri te fusha tjera të arsimit, muzika, arti, sporti e shumë çka tjetër. Po, në të gjitha sferat, po më duket gjenerata e nuk e kanë durimin që e kemi pas na gjenerata jonë. Nuk e kanë, unë shpesh herë ja u përmendi, sepse njerëzit mendojnë me qenë se kur jam zgjedh presidente, momentin e zgjedhjes kam qenë kreu i shtetit ma e reja në krejt botën. Mendojnë një zgjedh presidente e re, ndoshta njerëzve ju duket që shpejt kam rri me u zgjedh presidente, ama ka qenë një rrugtim diku 22 vjeçar, jo 2 vjeçar, 22 vjeçar. Edhe shpesh herë kur presim nxënësat shkollave në president, sepse kemi shumë shpesh aktivitete me nxënësa, me student, ju them mos harroni që deri këtu ka pas një ngritje kronologjike dhe shumë hapa, kam fillu me punë pa pagesë, pastaj as kujtohet puna e parë. Po tash nëse flasim për thjesht angazhim, po babi jam ka qenë i angazhuar në politik në vitet e 90-ta, prej 89-s praktikisht në atë periudhë, edhe më kujtohet kur janë majtë zgjedhjet e para presidenciale. Atëherë
edhe ka qenë situatë e tensionume, mirë po unë do isha me ndihmu dyqysh sa vjeti kom pas as 10 vjet atëherë. Edhe do ishim mu siguru që njerëzit janë të informuar që munden me votu për zgjedhjet presidenciale edhe unë dilsha në përshpia shpërndajsha fletushka nëse konsiderohet angazhim pune, mendoj që konsiderohet sepse krijimi shprehisë së punës edhe puna për një kauzë, pavarësisht ta paguash ajo, të krijon një lloj përvoje e cila të duhet pastaj gjatë ton jetës dhe si fëmijë me u angazhu për një kauzë që në atë kohë ka qenë tepër e rëndësishme për popullin ton, për kombin ton, për gjithë qytetarët e Kosovës, të krijon vetdije të lartë që edhe ti, sado që je fëmijë i vogël, mundesh me dhënë një kontribut. Pastaj si punë kështu me angazhim të plotë në vitin 99, më njëherë mas luftës, në atë periudhë askush nga familja ime nuk kanë qenë në punë, banesa jonë edhe pse në katin e 6 në Mitrovic ka qenë e djegun komplet prej forcave serbe. Edhe unë dilsha çdo ditë pritësha në radhë me marrë radha për një intervistë para zyreve të UN-it edhe mas shumë mujve pritje në rend. Prej që isha në 5 mëngjezit, dilsha në 6 me prit, pavarësisht çfarë temperatura, shi e tjera. Që shka ndjenja kur të thërën? Kur më thërën, e kisha ndjenjën e nuk kom pas shumë besim që mundem me fitu atë shansë se kisha zero përvoj pune e cila mundet ndoshta mu vlerësu prej një organizate si Kombet e Bashkume, dhe isha e re, ndë 17 vjet i kom pas. Mirë po, me vetë besim, e kom pas gjithmonë. Me vetë besim që mundem me kalu mirë në intervistë, dhe kalova shumë mirë në intervistë, po me qenë se i kisha 17 vjet, u dashke me prit moshën 18 vjeqare dhe ditën që i kom mush 18 vjet, pastaj kom qenë një farë listë të pritjes pra jëm pranum punë, mirë po pastaj kom ujt me fillu zyrtarisht kështu. Atë kujtuat që ke blemi rrugë të para, jo? Rrugën e parë ja kom dhënë prindve komplet, edhe dytën, e tretën, edhe të dhjetën, për mu ka qenë ndjenjë jashtëzakonshme me pas mundësi me ndihmu familjen, neve na u ka dash me rindërtu, sikur se shumicës familjeve të Kosovës që gjithçka kështu prej hirit është dash me u rizgju, me pas mundësi motrat edhe vllau, mos me mendu mo a munden me imbulu shpenzimet e shkollimit edhe prind mos me pas mo atë brengën edhe ngarkesën që e kam pas prej vitit 89 kur i kanë qit prej punës. Babi jam ka qenë i parin këtë Mitrovicën që e kanë largu sërb prej punës, kështu që një brengë shumë e gjatë e jashtëzakonshme mbi jetesës. Po e fitova vendin e punës edhe domethënë prej 99-s punoj. Tash po bo 20 kur pandal në një pjesë të madhe të jetës nga 3 vendet punës. Kështu që prej 99-s nuk është që e di fort çka është gjumi, sepse në atë kohë është dash mu angazhu pastaj edhe në studime në orar të plot, edhe punë, edhe mandej tani orët kur shkojsha në ligjerata, mi mbulu me orë shtesë të punës, po për mu ka qenë ndjenjë shumë pozitive, me pas me kontribu për shoqërinë. Ç'e motivon që drojven, që mos punohet kur? Për mu ka qenë një numër motivesh, nuk isha thonë vetëm një, përmenda familjen radhë të parë që me pas mundësim pas aq shumë vujtjesh, me ndihmu familjen që mos me pas mo, jo vetëm brengën e mbijetesës, po mbi të gjitha mos mi pa mo prind që zgjohen mëngjes dhe nuk e din a kanë buk për fëmijë, mos flasin për brenga ma të mëdha. E dyta, me u siguru që motrat edhe vlezrit edhe vllaujem nuk e kanë problemin e shkollimit, po e dim që munden me u shkollu pa problem. Po e dyta, ne jemi rrit me një familje ku kontributin ndaj shtetit ka qenë gjithmonë alfa edhe omega e çdo pune që e kemi bo, edhe unë kam besu shumë që sado që e re, sado që puna ime nuk ka qenë më e rëndësishme aty në atë organizat, që ajo është një pik në këtë oqeanin e madh të kontributit shtetëror, që edhe unë jam të edhe në rindërtimin e shtetit, sepse mas luftës ka qenë gati gjithçka e shkatrume, rënume, po mbi gjitha është dash me rindërtu shpirtin e këtij vendi. Edhe kom pa edhe vetën që jam të kontribu në atë drejtim edhe më ka dhënë motiv pozitiv edhe shpresë çdo ditë. E treta kisha thonë është edhe motivi profesional.
unë e kom dasht prej ditës të parë profesionin e lidhur me gjykata si juriste, çdo ditë kam mësu diçka tre, jam fascionu me gjithçka që ka ndodhur aty, edhe kjo pastaj më ka dhënë kështu motiv shtesë çdo ditë mu zgju, mu ka do vetja çdo ditë më e fortë me përvojën që e kam kriju, edhe natyrisht kam qenë shumë e re, më e reja komplet në atë institucion, edhe kam mësu shumë edhe prej njerëzve që kam punu aty, po në anën tjetër është kriju një motiv shtesë. Unë e kam pas gjithmonë ëndër jetësore prej kur kam qenë fëmijë i vogël me studiu në Amerikë, e pastaj kur hyna në punë mu kriju një motiv shtesë se mu duke më e mundur. Pse kjo ëndër? Kjo punë. Ndoshta për te faktit që gjithmonë Amerika ka qenë identifikim i lirisë. Edhe jo vetëm identifikim i lirisë që erdhi tek ne me ndihmën e tyre, por edhe vetë si shtet. Liderët e lirisë jo rastësisht konsiderohen liderët e Shtetet Bashkuara të Amerikës, vend që nuk i ka mbyll sytë edhe para vujtjeve të tjerëve në rastin e Kosovës konkretisht, sinonim i lirisë edhe si tillë për te fakti që e kanë ndër sistemet arsimore më të fuqishme dhe më interesante, do të thoja, në botë, se e kanë një fokus, ndoshta mundemi pak me diskutue për këtë, pak më ndryshe prej sistemeve evropiane që nuk fokusohen vetëm në atë që e mëson në libër, po fokusohen shumë edhe ndërtimin e karakterit njerëzor, ndërtimin e vetbesimit, edhe kjo mendoj që pastaj e bën komplet edhe ekonominë e atij shteti, edhe atë shtet në përgjithësi shumë atë fuqishëm, edhe ushtrinë edhe ekonominë, të dyjat. Sepse përgjatë shkollimit ndërtojnë jo vetëm profesionist, po ndërtojnë edhe karakter njerëzor tepër të fuqishëm. Në cilin vend keni qenë atje? Unë kam qenë në Pittsburgh, Pennsylvania, është një qytet i jashtëzakonshëm, shpesh herë ma kujtoj ke edhe Mitrovicën sepse ka qenë vend industrial, e pastaj është shndru kryesisht në vend të kolegjeve e universiteteve, pra fokusin tash e kanë tek rinia. Modeli jashtëzakonshëm i zhvillimit i sistemit arsimor tepër të fuqishëm, po edhe është një qytet ku njerëzit janë tepër të afërt, tepër të ngrohtë, tepër familjar, edhe universiteti në përgjithësi, kur ka student të huaj, nuk ju jap vetëm mbështetjen arsimore, po shndrohet në një familje të dytë, pra studentëve të huaj ju jap mbështetje të jashtëzakonshme që ata të ndihen sikur në shtëpi, dhe kjo pastaj ju ndihmon studentëve të huaj që të i kalojnë. Përveç mbështetjes ju ka një edhe mirënjohje. Po një numër të madh nga koha kur kam studiu, kur punimi i disa prej punimeve të mia, jo vetëm njëra, janë zgjedhur më të mirat në fakultet, pastaj kam qenë unë pasi e kam përfundu magjistraturën me bursë të plotë, atje kam fitu bursë për doktoraturë, kur e kam përfundu doktoraturën më është ofru vend pune për me ligjeru, kam ligjeru disa vite radhaze në Universitet Pittsburghut, një semestër stër ligjeroja këtu, pastaj pjesën tjetër atje. Në Universitet Pittsburghut pastaj jam nominu nga universiteti për çmimin Sheth International Alumni Award, që prej të gjithë personave që kanë studiu atje, që ka qindra mira, përgjedhet një për atë çmim, dhe unë kam pas nderin, tash kanë kalu shumë vite, harroj edhe vitin, që po s'kam qenë presidente atëherë, as kryetare ku vendit, kur më kam përzgjedh mu për këtë çmim, edhe ka qenë një ceremonie jashtëzakonshme. Po më ka ra atje me shku gati çdo vit për me ligjeru, një përvojë tepër e mirë, edhe një mundësi që edhe studentëve të ri që pastaj bëhen lider të së nesërmës, t'ju spjegojmë rastin e Kosovës, mënyrë që nesër pas nesër kur të punojnë ata në State Department ose në White House, me na përkra, sepse edhe kjo është rëndësi, kur e njohin historinë, kur e njohin edhe historinë moderne, kontekstin, pastaj shkojnë me një perceptim të ndërtuar drejt. Edhe kjo na ndihmon neve. Ka shumë prej studentëve të mi që i kam pasur në Pittsburgh që sot punojnë si diplomat në State Department shtetet ndryshme. Edhe është me rëndësi që këto lidhje të krijohen qysh herët. Po kjo
besoj që kjo është njëra prej aftësive më të mira me kriju lidhje që keni, se e pam vetëm gjatë këtij viti u takut me lidert në çdo ngjarje gjithmonë del dikush që del një foto me ju, që ju përshëndet ngrohtë, qysh i krijoni çdo marrëdhënie? Unë gjithmonë kam besu që ndërtimi i relacioneve ndërnjerëzore është një prej komponentave kryesore të marrëdhënieve ndërkombëtare. Tash ka lider që nuk e besojnë këtë aspekt, po ka lider që mendojnë që krejt marrëdhëniet ndërkombëtare janë thjesht interesa. Unë nuk e besoj këtë teori, natyrisht interesat janë të rëndësishme. Mirë, po kur më kujtohet kur rrugova në vitet e 90-ta, do thotë e ka udhëheq një popull kur ende s'kemi qenë shtet. Ende në fillim të viteve të 90-ta nuk e kemi pas ushtrin, pastaj UÇK-ja ka lind ma vonë, është zhvillu dhe është rrit ma vonë. Mirë, po flas për ushtri shtetërore me armatim të fuqishëm, siç e kemi edhe sot, pa institucione shtetërore siç i kemi sot, dhe pa sovranitet të vendosur, sepse kemi qenë toke okupume prej Serbisë, ku çdo ditë kanë vrarë, çdo ditë kanë maltretu, çdo ditë kanë arrestu e të tjera. Në atë periudhë, do thotë kur shumica e botës as nuk e kanë ditë që ekziston Kosova, Rugova ka arrit me ndërtu një relacion ndërnjerëzor prej presidentit e Amerikës tek kryeministri britanik Tony Blair, tek liderët tjerë botror, të cilët i ka bind thjesht me aftësi ndërnjerëzore. Nuk është që kemi pas në ndonjë potencial tjerëzakonshëm ekonomik në atë kohë. Kemi qenë toke e okupume, Serbia në atë kohë që ka ekzistuar edhe si Jugosllavi, ka qenë shumë e fuqishme ekonomikisht, shumë e fuqishme ushtarakisht, me ambasada në krejt botën, me lidhjen krejt botën. Edhe tazomi ish kryeministri Tony Blair tregon thot, kur kam bisedu me Rugovën në fund të asaj bisede, unë jam ndi që e kam bërq me mbrojt popullin e Kosovës, e kam ndi lutjen e tij. Pra ai e ka lut për ndim. Pra pa jo ofru relacion, po as nuk ka pas çka me ofru në atë periudhë, po jo, thjesht e ka lut, të lutem ndihmoj popullit tim. Edhe thot, në momentin kur ka fillu lufta në Kosovë, vetëm mu kanë kujtu fjalët e tij. Edhe thot, ne duhet ta shpëtojmë popullin e Kosovës. Edhe pastaj Tony Blair u shndru në një prej zonave kryesor në kauzën tonë për liri. Dhe njësoj e tregon edhe presidenti Bill Clinton. Edhe çdo lider tjetër botror që e ka njoft, nuk ka vend në botë ku unë shkoj dhe nuk e tregojnë këtë aftësi, kur ndërtimi relacioneve ndërnjerëzore, mënyra që ka spjegu vujtjen e popullit Kosovës, i ka bind liderët të cilët kanë besu në vlera, se dikush edhe nuk është bind, po ata që besojnë në vlerat e lirisë, vlerat njerëzore, ata janë bindë. Dhe unë njësoj edhe sot, është situatë e vështirë sot në rrethanat aktuale gjeopolitike me pas Kosova zo dhe me u dëgju, për shkak se ka shumë luftra, shumë konflikte, shumë probleme në përbot. Ne nuk jemi në listën e prioriteteve, ka kalu ajo kohë në kohën kur e kemi shpall pavarësinë, ndoshta edhe 1-2 vite radhaze, ka vazhduar mbështetja e fuqishme, pastaj kanë fillu probleme tjera në tavolinën e liderëve botror. Covidi. Pra, ne nuk jemi ai prioritet. Pra, me arrit me ndërtu relacione ndërshtetërore, duke ndërtu relacione ndërpersonale, mendoj është një prej mënyrave më të mira. Edhe unë si njeri, po edhe si presidente, besoj që sikur në marrëdhënie ndërkombëtare, ashtu edhe në jetë të duhen njerëz afër. Të duhen shok, të duhen shoqe, të duhet familja, të duhen njerëz në cilët duhesh me llogarit. Edhe në momente sfiduse për me i kalu sfidat, po edhe në momente feste për me i festu bashk. Kështu që këto relacione ndërshtetërore i shoh pak a shumë sikur relacionet tona gjatë ditës me miq, me dashamire, me familje. Rrjedhimisht besoj shumë që aleancat janë të domosdoshme për Kosovën, edhe ashtu edhe ju qasem. Dhe e fundit, prej përvojës e them që në aleanca, apo flasim për një shtet madh apo të vogël, s'ka rëndësi, në aleanca ndërshtetërore, komponenta më e rëndësishme është besimi. Qoftë aleanca ushtarake, qoftë ekonomike, qoftë të tjera, ju e dini edhe kur lidhen kontrata. Qashtu. Besimi është një prej komponentave kryesore. Ai lidhet afat gjatë,
apo lidhet afat shkurt, sa është shuma, qysh janë dispozitat e dërgimit, e tjera, relacione ndërshtëtrore, besimi është një prej komponentave kryesore, kështu që kur dërtohet besim, pastaj ai relacion edhe i mbijeton sfidave, por mbi të gjitha Kosova përfiton prej atyre relacioneve. Kosova përfiton. Jo unë si individ, po Kosova përfiton shpesher ndoshta veç me parandalu në i situatë të keqe, shpesher për me shty përpara diçka të mirë. Kosova përfiton nga relacionet e mira. Siç përfiton Kosova ende nga relacionet që i ka ndërtu presidenti Rugova. Pra është pjesë shumë e rëndësishme e punës tonë. Mu që nga bo përshtypje në këtë drejtim, ka qenë vizita në Lisbon që i dhuruat një statujt të Nanës Teres për një lagje të Lisbonës, edhe unë pata fatin me qenë aty e pom në gjithë mediat, dul a i lajma, ajo, qysh vini të që kjo ide që të me bo? Ne analizojmë, edhe pse nuk po kemi shumë kohë, kisha pas qef, stafit e më shpesh i them, na duhet ma shumë kohë me bo strategize, mu ullë, me ndërtu strategji, po dita tepër dinamike edhe po na duhet kështu mi shpejtu këto mendimet. Mirë po... A i ne ekipi madh? Jo, jemi ekip shumë i vogël, institucion shumë i vogël jemi, duhet me rrit, po për momentin jemi ekip e vogël, po që punojmë shumë. Kështu që në Lisbon, po edhe në vendet tjera kur e propozojmë një ide me shty përpara, duhet mu studiu pak natyra ati shteti, çka vlerësojnë pozitivisht ata, çka vlerëson një komune caktume, çka vlerëson një lider i caktum, duhet me analizu se cilin lider veç prej çfarë hobi ka, deri çfarë qëndrime ka për tema të ndryshme politike, relacionet e tyre në raport me vlerat familjare, historinë e familjes së tyre, po flas për shembull ka shumë lider që takojmë të cilët i kanë pas prindrit të burgosur politik në ndonjë shtet ku janë persekutu dhe kjo është informatë shumë e rëndësi për mu me pas, sepse me ta pastaj ndërtohet relacioni kur ti ja u përmend që edhe prindi jët, edhe gjyshi jët kanë qenë të persekutum, kanë qenë të burgosum politik, e njësoj kanë qenë edhe mira kosovar, dhe pastaj këtu lind ajo lidhja e parë ku e kupton historinë e njëri tjetrit, edhe pastaj është shumë ma lehtë me rrjedh biseda në drejtimin e duhur edhe në relacionin ndërshtetrore. Portugalia është shtet që e vlerëson shumë figurën e Nën Terezës, edhe është vlerësu shumë akti që statujën e Nënës Terez e kemi ngrit në Lisbon, të njëjtën gjë e kemi bërë edhe në Panama, dhe po planifikojmë edhe në disa vende tjera të Amerikës Latine ku vlerësohet jashtëzakonisht shumë figura e saj. Ne duhet të bëjmë më shumë si popull që të flasim për Nën Terezën, sepse jo vetëm që ka qenë shqiptare, por të dy prindrit e saj kanë linë në Kosovë, në Gjakovë dhe në Prizren konkretisht, dhe duhet sigurohemi që ai model frymëzimi që e ka ndërtuar të jo vetëm të vazhdohet, po njëkohësisht të ndërkombëtarizojmë edhe më shumë këtë punë duke treguar që është bie kësaj toke. Shumë një për shembull nga India e takova një politikan para një periudhe dhe nuk e kishte ditë këtë punë, dhe kjo ishte lidhja e parë që u kriju. Është edhe një bij tjetër që ka lind këto, që në Amerikën Latine bën buj, është Dua Lipa. Absolutisht, jo veç në Amerikë Latine, tash e lexova që dua ka ndikim të jashtëzakonshëm në Amerikë Latine me të drejtë, po edhe në Amerikë në përgjithësi në pritje madhështore nga ju dhe ekipi juaj. Shkoj Mos e meritume. Jo vetëm vajzat e vogla, po në veçanti vajzat e vogla duhen të shohin si inspirim. Edhe sado që këtu i kemi zyret shumë të vogla edhe modeste, kemi mendu me bo diçka që i pëlqen edhe duës, po njëkohësisht ju jap një përvojë edhe vajzave të vogla, një përvojë të jashtëzakonshme me të. Edhe më vjen shumë mirë që e kam pas atë përvojë. A konsideroni veten si lider që kështu i udhëheq, i shtin duart vetë i gron, apo inspironi ekipin edhe ata i shtyni grojnë përpara? Mendoj që jam kombinim, ka tema në cila duhet mu involvu edhe vetë me i shty përpara, ka disa tema që
I japi idetë fillestare dhe drejtimin ja japi një çështje të caktuar, pastaj pjesa tjetër e ekipit e vazhdojnë punën me konsultime të kohëpaskoshme. Po ka disa tema me cilat duhet me u marrë në detaje, sepse ashtu është edhe Kosova, kërkon ende, nuk po du me thonë që jemi shtet i ri, po në kontekstin e përvojës institucionale kemi ende shumë me mësu për me pas institucione shumë më të forta. Sistemi me qenë ma i qëndrushëm, jo domosdoshmërisht mu varë prej politikanëve të cilët ndrohen, qoftë president, qoftë kryeministër, qoftë ministra, po pjesa tjetër që e mban institucionin duhet me qenë shumë më e fuqishme. Ka ende puna aty në drejtim. Ekipin kur të ndërton, cila janë 3 tipare që i këshyrë më konë dikush? Çka duhet me plotësu dikush më bo pjesë e ekipit presidentes? Duhet me besu në kauzën, duhet me besu në kauzat e njëjta, sepse gjanat tjera mësohen, dikush është pak më i ngadalshëm, dikush pak më i shpejt, dikush punon më shumë, dikush më demel. Këto ndodhin në çdo institucion, qoftë publik apo privat. Por kur beson në një kauzë të përbashkët, pastaj e ke edhe motivin çdo mëngjes me u angazhu në ato punë të shtetit të cilat e shtyjnë Kosovën përpara, po të njëjtën kohë ka njerë dhe shkon shumë për te i vetës, do me thonë punon shumë ma shumë, sepse beson në kauzën, në frymëzimin, në modelin, në idetë që don me i shty përpara. Kjo është kryesorja, të tjerat për mu ka qenë me rëndësi me qenë gjithë përfshirëse në ndërtimin e ekipit në kontekstin që kam shumë njerëz që kam përvojë ndërkombëtare, kjo ka qenë me rëndësi për mu. So jo vetëm që e sjellin atë përvojë, po në të njëjtën kohë edhe i kanë lidhjet e mira me shtetet ku kanë studiu ose kanë punu. Pastaj kam një pjesë të ekipit që janë ndoshta mi quajt veteran, njerëz që janë marrë me institucionet tona që nga vitet e 90-ta e njohin, kanë memorie institucionale, nëse mund të më thonë. Kjo është shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësi, sepse për shembull vetëm i thon po m'duhet ajo kujtohet në 2007 kur e patën bok tek dhe më njëherë ju kujtohet. Kjo është me rëndësi. Dhe pastaj është pjesa energjike e kabinetit, matrind në kabinet që vazhdimisht angazhohen që gjithçka me u kry me energji, me tash pra ka përfaqësim të gjitha fushave prej politikës jashtme deri te kultura, po të njëjtën kohë edhe janë personalitete shumë të ndryshme. Çka është më rëndësi është besimi në një kauzë të përbashkët që me mujt Kosova me ecë përpara, ne tash nuk i kemi krejt kompetenca shtetërore, janë të limitume në presidencë, po në ato që i kemi, bëjmë çmos, e në ato që si kemi, tentojmë me bo kampanja vetëdijsimi, me shty përpara ndryshime në ligje, të tjera. Politika është e tillë, edhe aty ku nuk ke kompetenca, duhet me bashkë me shoqërinë civile, bashkë me të tjerët që kontribuojnë prej jashtë institucioneve, me shty përpara ndryshime. Ta zëm sot kishim marshin e vetëdijsimit për kundër kancerit xhirit, dhe aty bashkëpunojmë shumë me shoqërinë civile, me shoqatën Jeta Vita, me mjekët e onkologjisë, me infermier, me qytetar të cilët kanë kaluar në këto beteja, me familjet e atyre që fatkeqësisht kanë humbur jetën në këtë betejë, dhe bashkëpunojmë me shumë prej tyre në mënyrë që me arrit çdo vit me i përmirësu shërbimet, sado që shëndetësia nuk është fare në kompetencat tona. Vitin e kaluar kemi shty përpara amandamente që mu rrit buxheti për onkologjinë, si vjet do të synojmë diçka edhe më shumë. Çdo vit si presidencë ndajmë qindra pak onkologjike për pacientët me kancer. Pra janë tema ku fatkeqësisht janë shumë të limituar me kompetencat, po megjithatë e gjejmë mënyrën që me arrit diçka. E vërtet, po mënaj, jo veç të kjo e fundit që përmendet, ju keni qenë aktiv edhe në sektorin ekonomik, edhe në avokim, edhe në plot tjera, po qysh po arrin mi balansu krejt këto mbrana dite, jave, se po mdohet edhe të fol me ekipin e juj, edhe vikend ktheshin përgjigje. Po është punë e jashtëzakonshme që bëhet, është angazhim kur pa ndalë. Shpeshherë njerëzit thojnë sa shumë po punoni, po e shohim në rrjetet sociale, edhe ekipa jam ju tregon që ne as 10% të punës që e kryjmë nuk po arrim me postu në rrjetet sociale edhe në faqet zyrtare, për shkak se thjesht një angazhim
përfundon brenda sekondash fillon tjetri edhe nuk ke as mundësi me tregu angazhimin paraprak. Pra nuk arrim më shumë se 10% me plasu në opinion, po me rëndësi është që puna kryhet. Ka shumë gjana që na mbeten nga njëherë pik, qysh nuk mujtëm edhe këtë edhe atë, po dita kaq ori ka, edhe po duhet me gjetë një balans që njëjtën kohë na lejon që me kalu një kohë të kënaqshme edhe me familjen, sepse kjo për mu personalisht nuk ka motiv më të madh se sa kur kaloj kohë afër familjes. Kjo të mush pastaj me energji pozitive për gjithçka tjetër që vjen të nesërmën, edhe të njëjtën kohë ta rikujton se çka ka rëndësi në këtë jetë, edhe pavarësisht problemeve që i kalon gjatë ditës, është që thonë si ilaç në shpirt. Po, e vërtet. Puna ju bjen edhe përveç këtyre vizitave ndërkombëtare, ju bjen edhe në për Kosovë me shku në për komuna tjera. Po. A ka dallim, po ne, thonë që ka Prishtina, Kosova nuk është Prishtina, po kur shkon vende tjera, ç'është është ajo ndjenja e qytetarëve, apo ka zhvillim, apo ka ankesa, se shpesh ndoshta jeni edhe adresa ankesa që dikush ofrohet se pret për juve. Keni të drejtë, ndoshta më shumë se sa me i quajt ankesa, kisha thënë njerëzit rrëfehen, vinë, tregojnë me çfarë problemesh po ballafaqohen dhe kërkojnë ndihmë në zgjidhjen e atyre problemeve, të cilat ne pastaj i adresojmë tek ato institucione, nëse varet prej institucioneve tjera, që shpeshherë varet edhe prej tjerave, jo vetëm prej nesh, nëse varet prej nesh i adresojmë menjëherë. Qofshin ato probleme të natyrës ekonomike, shëndetësore, arsimore, apo edhe të natyrës tjetër. Ka dallim, zona tjera kanë dallime plot nga Prishtina, po unë do të jam mikpritjen e kemi njësoj në çdo cep të Kosovës. Edhe në diasporë duket na presin. Edhe në diasporë jashtëzakonisht mikpritje jashtëzakonshme janë njerëz që na bojnë krenar çdo ditë, kontributin e kanë jo vetëm vendin ku jetojnë jashtë Kosovës, po është kontribut jashtëzakonshëm edhe në Kosovë, dhe tash me liberalizimin e vizave, po ka mundësi edhe njerëzit nga Kosova me vizitu familjet e tyre, që i bën lidhjet edhe më të fuqishme, se na duhet më kujdes që edhe gjeneratat e reja, që tash janë gjenerata e tretë, e katërt e mërgatës, cilët nuk kanë lindë Kosovë, që edhe ata me majt lidhjen e njëjtë të fuqishme. Po ne e shohim edhe prej zhvillimit ekonomisë në vendin tonë se sa e rëndësishme është kur mërgata është prezent këtu. Kisha thonë kemi mërgatën më të mirë në botë, nuk besoj që ka ndaj vend që ka kaq të lidhur me atë dheun. Edhe jam shumë falënderuese për gjithçka që bëjnë për Kosovën. E përmend edhe zhvillimin ekonomik, keni taku prodhues vendor ton ndërmarrës, çfarë përshtypje keni për I takojmë vazhdimisht, për mu është një angazhim i pashoq i njerëzve të sektorit privat, edhe shpeshherë padrejtësisht krijohet një farë lloj përshtypje që nëse ke pas sukses sektorin privat, pas ke bo diçka gabim, kjo nuk është e vërtetë. Mund të ketë ndonjë rast, natyrisht, mirë po është shumë keq që të dekurajohet sektori privat duke i fut gjithë me një thes, apo duke i njollos pas një arsye, ose duke kriju përshtypjen që sukseset e tyre nuk kanë qenë të meritume. Ne shohim bizneset të cilat kanë fillu në vitet e 70 si biznes i vogël familjar dhe sot kanë sukses të jashtëzakonshëm. Mirë po nuk ka pas asnjë njerit vetëm në atë familje që nuk ka punu ditë e natë me mund, me shumë sakrificë. Edhe sot me krenari, ato brenda, ato prodhime i plasojnë jo vetëm në tregun e Kosovës, po edhe kudo në botë, deri në Amerikën e largët kemi produkte të Kosovës. Dhe si presidencë vazhdimisht jemi munduar që ti promovojmë, të flasim për ta, të inkurajojmë që mos ta ndalim punën pavarësisht sfidave me cilat përballen, dhe do të thoja jo vetëm prodhuesit, por të gjithë punëdhënësit në Kosovë duhet ta kenë përkrahjen e nevojshme, sepse tek e fundit më shumë ka punëdhënës në sektorin privat se sa në sektorin publik, dhe motori i zhvillimit ekonomik të mirëfillt dhe të qëndrueshëm në çdo vend në fakt është sektori privat. Tani ka shumë gjëra që janë bërë, mirë po mendoj që është me rëndësi që perceptimi të jetë pozitiv, sepse sado që askush nuk është perfekt, as sektorin publik, as në atë privat, po megjithatë
sukseset, puna e ndershme dhe sakrifica e gjatë që bëhet prej shumë bizneseve dhe shpeshherë përballen me gjithçka vetëm që të qëndrojnë në Kosovë. Është sado që ndoshta në ndonjë vend tjetër ju ofrojnë ndonjë kusht më të mirë, prapë qëndrojnë këtu, është jo vetëm për çdo lavdat, por meriton përkraje maksimale dhe na bëjnë krenar çdo ditë. Ju e filluat një iniciativë, më jap mirënjohje ndërmarrësve sukses shumë. Po më për herë të parë ndodhi ajo të natë që po ka qenë kënaqësi, do ta bëjmë sërish si vjet në muajin dhjetor. Dhe është më së e merituar për shkak se po flasim për tash ka biznese të reja, të cilat po bëjnë punë të jashtëzakonshme duke e bë Kosovën vend të rëndësishëm në hartën globale të këtyre të arritjeve. Tash, domethënë Amerikë thonë you're punching above your weight, domethënë po arrin shumë më shumë se jeni të eksportuar 600 milionë euro. Absolutisht, është do thotë vend i vogël, po me potencial të jashtëzakonshëm. Dhe ne duhet me u prezentu si të tillë, sepse kemi modele të tilla në botë nga cilat mund të mësojmë, nga Singapori tek Zvicra e vende të tjera. Tash unë s'po them që shndrohemi në Singapur e në Zvicër brenda natës, po duhet duhet vërtet me mësu nga këta shembuj. Do të shiqojeni Singaporin pa pasurinë nëntoksore, një vend që ka qenë aq i varfër sa që askush nuk e ka dashur atë territor, sot është ndër super fuqitë të ekonomive botërore. Pse e kanë arrit këtë? Me mendje. Mendja, investimi në arsim, lufta kundër korrupsionit, këto kanë qenë ndër top prioritetet kryesore. Dhe sot është vend model për krejt botën. Edhe jo vetëm që jeta e qytetarëve atje është me kualitetin ndër më të lartë në botë, po të njëjtën kohë kur shkon atje dhe bisedon me njerëz që kanë një lloj qetësie shpirtërore që zot që mundesh me gjetë tek qytetarët e vendeve tjera që ndoshta janë po aq zhvilluar, po megjithatë është vend që e ka sistemin arsimor perfekt, sistemin shëndetësor perfekt dhe pastaj edhe mënyra se si sistemi politik funksionon e gjithçka tjetër. Pra, ka vende nga cilat mund të mësojmë dhe duhet me qenë ambicioz me mendu shumë larg, jo vetëm për një mandat. Për ndryshe ky vend nuk bëhet i suksesshëm nëse gjithçka mendohet për një mandat apo nga vit në vit. Po pse kemi këtë shfryjina me prit kështu me njëra dhe s'po kemi durim? Se shoh për shembull edhe juve ju kritikojnë në Twitter kur qet një tweet për një vend shumë lart dhe thonë çka ki ndikim me bo atje, edhe pse po mirësh me punë, pse s'po mirësh këto. Edhe për shembull e sheh këtu këtë feedbackin edhe nuk po mujnë me që thonë këta amerikanë me zoom out me po the big picture, edhe është tash si presidente unë kam edhe detyrë kushtetuese ta bëj një gjë të tillë sepse me kushtetut jam udhëheqëse e politikës së jashtme, që do të thotë ndërtim i relacioneve me shtetet tjera të botës. Dhe siç e përmenda në fillim, ky relacion nuk ndërtohet brenda natës, as nuk është që qohen me një shtet si ku ta përmend. Para disa ditësh për shembull kisha telefonat me presidentin e Mallavit, na nuk jemi top prioritet në këto shtete me të drejtë. Po. Mirë, po ne duhet ta ruajmë atë relacion, sepse shtetet e largta, në veçanti shtetet që janë gjeografikisht të largta, se në Evropë ka më vështirë Serbia, mirë po në shtetet e largta ata tentojnë vazhdimisht të bëjnë presion për shnjohje, tentojnë të bëjnë lloj ekzibicione që të prishin relacionet tona me ato shtete. Dhe ruajtja e relacioneve nuk bëhet thjesht na ka njoftë edhe tash ta ndërprejmë çdo lloj interaksioni, nuk bëhet ashtu, plus që është edhe në interes të Kosovës. Nesër pas nesër ne aplikojmë në një organizatë ndërkombëtare. Unë duhet ta kem mundësinë që të flas me këta lider, tu bazu në një relacion që është ndërtu 4-5 vite me radhë, në mënyrë që kur ta thras, të kem mundësinë që me njëherë ta kem përgjigjen, a do të kemi përkraja apo jo. Tjetra ka të bëj edhe me zhvillimin ekonomik. Do thotë ne duhet ta shohim potencialin e bashkëpunimit ekonomik, bizneset tona, tashmë po e shohin atë, edhe me kontinente përtej Evropës, pra duhet të zgjerohen me produktet e tyre, me potencialin e tyre, edhe në kontinente të tjera dhe ka interesim, qoftë në Azi, qoftë në vendet e Afrikës, në Amerikë Latine, në çdo vend që kam biseduar me ta, ka potencial për bizneset tona me u zgjeru në këto shtete dhe pse mos me ndodh kjo punë. Pra nuk është vetëm që unë jam qunë mëngjes dhe kam thonë po merrem me një X shtet në Amerikën Latine, ta zom, është
një gamë shumë e gjerë. Ju keni shku një hap më shumë se e kemi vrejnë nga postimet që ju i merrni dhe biznesit me veti. Po, pra, në vizita. Në vizita edhe i një formë ekspozoni para mundësive aty me bo biznes. Kjo diçka s'ka ndodhur më herët. Ne e bojmë këto, e para sepse krenohemi me të arriturat e bizneseve tona, e dyta sepse i takon politikës me zgjeru këtë diapazonin e mundësive që bizneset e Kosovës e kanë, se kur bizneset e Kosovës kanë sukses të zgjerohen, e gjithë Kosova ka sukses. Pra rritet potenciali ekonomik i vendit ton, jo vetëm i bizneseve individuale. Dhe e treta, ne përveç vendeve që na duhet kështu në momentin e fundit me vendos për udhtime dhe shpesh na ndodh që na duhet me ndryshu kështu itinerarin shpejt e shpejt, sepse në shumicën dërmuese të vendeve tjera ku kemi qenë, kemi ftuar edhe bizneset varësisht nga fusha që është trajtu, dhe mendoj që ato kanë qenë në fakt vizitat më të suksesshme, sepse edhe neve si politikan në fakt na ndihmon me i pa gjanat pak më ndryshe, me i analizu në një kontekst më të gjerë, jo vetëm të zhvillimeve të përditshme politike. E vërtet, komuniteti jonë kemi folë edhe me juve personalisht, po edhe me ekipin për këtë njohjen digjitale të Kosovës, të cila ka qalu pak në këto vitet e pas Covidit, se përpara kemi qenë pak më shumë të organizuar. Aty të falënderit se na ke hap rrugë për me adresu, po diçka nuk kena tu avoku lëbu mjaftueshëm. Dikush se na ngime që të njohet pavarësisht edhe me çdo situatë, apo e kemi përshtypjen gabim. Po na si president lobojmë edhe avokojmë kur pa ndalë, mirë po jemi po ashtu të vetëdijshëm që kjo nuk kryhet vetëm prej një institucioni, duhet kështu një whole of society approach. Edhe unë ju falenderoj që shumë prej jush jeni shumë zëshëm, sepse edhe kjo njohja digjitale e Kosovës është një kontribut në forcimin e pozitës ndërkombëtare të Kosovës. Rrjedhimisht na si president kemi pas takime të përbashkëta me sektorin e bizneseve. Dhe pastaj në Amerikë jemi taku bashkë, kam qenë edhe vetë në ato takime me Google, me Amazon, me një numër të madh të organizatave të tjera, edhe kjo pastaj hapi rrugë për një numër të sukseseve, edhe të tjera do të vinë, por unë vazhdimisht këtë çështje e ngres kur i takoj CEOs të këtyre organizatave të mëdha. Dhe me u tregu një shembull, kur ishim në Pallatin Elysee me ftesë të presidentit Macron, ishte samiti për AI dhe prej krejt Ballkanit perëndimor isha ftuar vetëm unë si politikane. Dhe pastaj ishte zëvendës presidenti i Amerikës J.D. Vance, dhe një grup i vogël i politikanëve, të tjerët në sallë ishin të gjithë liderët më të mëdhej të botës teknologjisë. Ndoshta ka qenë një prej përvojave më të jashtëzakonshme. Shumë janë njerëz të mirë në teknologjisë. me po çfarë potenciali ka njerëzimi, po ndoshta çfarë potenciali kemi që teknologjinë me zhvillu në dobi të njerëzimit, dhe jo vice versa, jo e kundërta. Edhe mendoj me gjithë këtë potencial njerëzor që ne kemi si Kosovë, sado që vend i vogël, duhemi me qenë pjesë jo vetëm e këtij diskutimi global, po edhe pjesë e vendimarrjes globale për këtë temë. Edhe ka qenë një prej temave kryesore që pastaj e kam diskutuar në takimet tona në State Department me administratën e re, administratën Trump. Edhe jam besim plot që kemi me mujt me arrit shumë në këtë drejtim. Po natyrisht që duhet që e përmenda, duhet gjithë bashkarisht me idhez motorat. Po fatmirësisht në këtë zhvillimin e fundit edhe aty shqiptarët i kemi si zonja Murati që është tash pi OpenAI, shkoj se di ku shkoj, ka qenë kompaninë e vet, po edhe Yll Bayraktari po kontribon shumë me zhvillu edhe komunitetin e inteligjencës artificiale edhe me promovu këtë vendin tonë. Absolutisht, edhe Ylli është për momentin në Kosovë, po për International Strategy Forum, cilin e ka sjellë në Kosovë pikrisht për me jap mundësi edhe Kosovës me u zhvillu prej gjithë atyre të arriturave që i ka ai vet, po në të njëjtën kohë tregon që njerëzit tanë sado që janë larg vendit nuk e harrojnë kurrë atë, kështu që
jo vetëm falenderime për yllin, po njëkohësisht edhe inkurajem për gjithë të rinjt që t'i shfrytëzojnë këto mundësi, sepse hapin rrugë, po mbi të gjitha hapin perspektiva. Besoj për secilin prej nesh koha që e kemi kalu si tri, si student në vende si SHBA apo vende të tjera na ka hap syt shumë se çka mundemi me arrit. Në veçanti në SHBA, fakti që je nga një vend i vogël kur nuk të krijohet si pengesë për me realizu potencialin e plotë. Kjo është e jashtëzakonshme. Pra, asnjë lloj paragjykimi pse vjen nga një vend i vogël, dhe kjo pastaj që e përmenda më herët, ta ndërton karakterin njerëzor, vetbesimin, që mu marrë edhe me sfidat që i ke këtu brenda Kosovës në momentin që kthehesh. Si pesha zhvillimin e inteligjencës artificiale? Unë nuk jam fare eksperte dhe nuk arri me kohë me cilë të gjitha, deri në një mas, jo shumë, për shkak se ta zo me di shumë njerëz thojnë tash është lehtë fjalimet, unë i kam fjalimet shumë specifike, sepse janë shumë personale, edhe lidhen me ndonjë përvojë jetësore të cilën nuk e din inteligjenca artificiale. Pra atë pjesë nuk mundemi me shfrytëzu ende, megjithatë ka për shembull ka informata që na duhen, studime që i bojmë, analiza që i bojmë para se me udhëtu në çdo vend, aty ndihmon shumë. Inteligjenca artificiale është mirë gjithmonë me i bë double check, me i rikonfirmu çdo informatë që e marrim, me njerëz të vërtet, jo me robota. Për çdo rast duhet me i rikonfirmu, sepse çfarëdo gabimi mundet pastaj me kriju ndonjë skandal. Po ka në ndonjë aspekt që shfrytëzohet, çka unë shpresoj shumë është dhe prap po sille, po lidhem te përvoja e vizitës vazhdueshme që e bëjmë duke vizitu sektorët e ndryshëm në QKUK, ishim tash zvoni prap në onkologji, do të vizitojmë kirurgjinë së shpejti, vazhdimisht i vizitojmë edhe stomatologjinë edhe sektor tjerë në QKUK, emergjencën e të tjera, por shpresa ime më e madhe, kështu si njeri në radhë të parë, po edhe si politikane, është që do të shfrytëzohet inteligjenca artificiale për me i trajtu disa prej smundjeve që ende janë të patrajtueshme. Tash ka shpresë, po e shohim që shumë po ka edhe zhvillime në këtë drejtim. A jena gati si shoqëri për? Si shoqëri, nuk e di, tash ndoshta nuk jemi gati ende për me mbrojt vetëm nga keqpërdoruesit e inteligjencës artificiale, sepse ne po shohim shumë keqpërdorime. Ne kemi pas edhe një rast ku ta zëm intervistat e mia për një televizion polak janë marrë nga dikush dhe i kanë ndryshu komplet lëvizjet e gojës, edhe ka dalë kin se po bëjmë thirrje për kripto, financa, investime e tjera. Kur e kemi zbulu natyrisht e kemi lajmëruar polici, po pastaj ajo ka marrë kohë derisa është largu. Pra mundet mu kriju edhe dëm i jashtëzakonshëm, nuk besoj ende, jo vetëm shoqëria jonë, po nuk ka shoqëri në botë që ende është totalisht e mbrojtur nga keqpërdorime të tilla. Dhe këto fatkeqësisht ka mas shumë të gjasa me ndodh në politik, pra ndonjë oponent politik, dikush që e keqpërdor jetën publike ose mediale për me ndërtu gjëra të tilla, por duhet çdo ditë me eduku vetveten në mënyrë që me e mbrojt vetveten si shoqëri nga keqpërdorime të tilla. Brenga ime më e madhe janë gjeneratat e reja, fëmijët të cilët kanë qasje në teknologji, po të njëjtën kohë nuk e kanë mbrojtjen sepse nuk e kanë përvojën jetësore. Nuk e kanë edhe dijen profesionale, sepse ende janë fëmijë në shkollë fillore të mesme, që me mbrojt vetveten nga kjo dezinformatë. A keni leju fëmijëve t'juaj me pas teknologji? Shumë vonë. Vajzat e mia në shkollë s'kan përdor telefon kur, por megjithatë nga një herë rrallë pas shkollës, kohë tepër të shkurt, po edhe në atë kohë të shkurt duhet non stop me ju najt një kokë me pas se çka po shiqojnë, sepse është besoj rrezik duhet shumë me pas kujdes, por është edhe ndikimi i shoqërisë, ndikimi i rrjetit, gjithçka, po duhemi si shoqëri do të me pas tepër kujdes nga ky kontakti i fëmijëve me teknologji, sidomos kur është i tepërt, se pastaj sado që fëmia është i përgatitur në shkollë dhe mëson, ato janë gjëra të cilat munden me pas ndikim shumë negativ, siç e kemi pa në shumë shtete të tjera. Ne s'kemi nevojë me rizbulu rrotën, çka kemi nevojë megjithatë është me ndërtu mekanizma mbrojtës
brenda shkollave, brenda hapësirave të lojës, deri në shtëpi, ku është shumë e rëndësishme pas kujdes të vazhdueshëm se si po përdoret teknologjia informative. Aty duhet bota me ecë pak më shpejt, do të janë në ndërtimin e këtyre mekanizmave mbrojtës. Dhe zonja e parë e Amerikës, Melania Trump, e ka një iniciativë shumë të mirë, të cilën ne si Kosovë po e përkrajmë dhe shumë shpejt do t'ju ftoj në takim për këtë çështje specifike, në mënyrë që ta ndërtojmë një platformë ku Kosova mund të më dhonë si kontribut në këtë iniciativë. Pasi përmenën familjen, sa është rëndësishme përkraja familjes për një pozitë çfarë keni ju? Nuk do të thoja që është vetëm e rëndësishme, është fundamentale, është ekzistenciale, është vendi ku gjen prehje, ku gjen mbështetje, pavarësisht sa është dita e vështirë, edhe është vendi që t'jap shtëpia, është vendi që t'jap motiv familja. Çdo ditë, pavarësisht vështirësive, pra për gjatë kësaj karriere që tashmë po bëj 26 vite punë profesionale, kam qenë shumë e bekuar, është bekimi më i madh në jetë me pas përkrajën e familjes, edhe të prindve, motrave të vllaut fillimisht, ashtë edhe të bashkëshortit dhe të familjes së tij, dhe mbi të gjitha të vajzave, është motiv i jashtëzakonshëm. Qysh me balansën edhe punën edhe jetën, apo s'ka balans? Në fillim ka qenë shumë vështirë kur kam fillu punën në presidencë, sepse ka qenë vështirë me bloku numrin e takimeve dhe pastaj dita s'përfundonte, por pastaj gradualisht e kemi Pra kjo thonja, mëso me thonë jo ku ka e vërtet. Po, do të më mësu me thonë jo, për shkak se për ndryshe vjen mesnata dhe janë në zyrë. Mirë po tash jemi duke e balansu shumë ma mirë, çdo darkë jam në shtëpi, është shumë mira momenti darkës me familje, me vajzat, me diskutu, me na tregu për komplet ditën e tyne, që kanë kalu në shkollë, çka ju ka pëlqy, çka ju ka duk ma vështirë. Pastaj fillon momenti i detyrave të shtëpisë, dhe ajo zgjat disa orë. Edhe pastaj pas detyrave të shtëpisë kemi thjesht kohën ku flasim, flasim, edhe është pjesë shumë e bukur e ditës, mramjes, me thonë konkretisht, pastaj koha e gjumit, se na zgjohemi këtë si familje shumë herët, rreth orës 6:30 mëngjesit, fillon shumë herët pastaj dita, po është për mu pjesa jo vetëm më e bukur, për të njëjtën kohë më motivuese dhe më shëruese e shpirtit, që e thash më herët. Edhe t'jap forcë me te i kalu sfida kur e din që e ki familjen pranë, edhe besoj shumë në vlerat familjare, mendoj që janë prej vlerave kryesore që na kanë bajt si komb, si popull të fortë në kohra tepër të vështira. Vlerat familjare, raportet me miqe dashamir, me fëqinjtë tonë, na kanë bajt me një kohë kur nuk e di, a kish mujt në një popull tjetër me përballu çka kemi përballu ne, do të qindra vite okupim dhe prap me rujt atë identitet shqiptar, identitet kombëtar, identitet cili nuk na e kanë zbe, veç që e kemi fuqizu me kalimin e viteve, kjo ndër të tjera është majt shkaku i familjes, shkaku i rrethit, i kemi qëndru pranë njëri tjetrit, kështu që mendoj që kjo është një prej themeleve më të fuqishme edhe të shtetit ton, edhe besoj shumë që vlerat familjare janë prej vlerave kryesore që duhet me vazhdu, me i rujt, me i promovu, edhe që janë ato që kanë me na e mbajt shtetin të fuqishëm edhe në vitet e dekadat që vinë. Po kjo, sidomos pozita e presidentit udhëheqet edhe me vlera, po cilat janë ato 3 vlera që s'ka kompromis që ju i qëndroni? Tash nuk e di a mundem me undalë të 3, po e para do të thoja as njëherë mos me bo kompromis me krimin, as sësi. Është shumë e rëndësi me vendosat kufi, atë barierë, dhe pastaj edhe të tjerët e kuptojnë që aty nuk bëhet kompromis, sepse ndryshe nuk mbrohet shteti, nuk mbrohet institucioni, nuk mbrohen të arriturat dhe nuk mundesh as me mbrojt veten. Pra mos bërja se kompromis me krimin. Është të toja vlera e parë që më ka përcjell tani jetën politike dhe vazhdon me më përcjell edhe sot. E dyta ka të bëj me
vendosjen e interesit qytetar si në qendër të çdo vendimarrjeje. Për mu çdo vendim, edhe kur kam qenë deputete, dhe pastaj kur të bëhesh nën, kjo merr një dimension komplet tjetër. Shumë më të fuqishëm, shumë fish më të fuqishëm, sepse vazhdimisht duket që e vren ndikimin që e ka çdo vendim i yti, jo domosdoshmërisht si presidente, po edhe si kryetare e kuvendit, si deputete, e din që vota jote, e din që vendimi yt, mendimi yt, gjërat që i shtyn përpara, kanë ndikim të jashtëzakonshëm në shoqërinë tonë. Pra, qendra e çdo vendimarrje duhet të jenë qytetarët. Pra nganjëherë duket sikur vendimet merren vetëm duke analizuar ndonjë ligj ose ndonjë letër ose ndonjë dokument, por në fakt duhet që në analizën tonë gjithmonë një pyetje t'ja bëjmë vetës, si ndikon kjo në jetën e qytetarëve. Në qoftë se ai vendim ndikon pozitivisht, atëherë duhet me shty përpara sa do i vështirë që duket ose i pamundur. Në qoftë se duket mirë në letër, duket logjike, duket jo është në përputhje me këtë, jo atë e ka shiqu filon eksperti, profesionisti, por vjen në përfundim që në fakt nuk është në të mirën e qytetarëve, nuk duhet me shty përpara. Pavarësisht gjitha të tjerave nuk duhet me shty përpara. Pra, kjo e treta, edhe po mundohem me lënë me 3, me siguri ma ndej me thonë që harrova. Edhe tjerat, po nuk është kështu listë përfundimtare, vetëm 3 nga shumë vlerat të punës. Duhet me mbajt fjalën edhe mos me i punu njerëzve pas shpinës. Unë e di që njerëzit thojnë politik, jo s'duhet me shiqu etikën, jo veç shiqu interesin, për mu ka qenë gjithmonë e kundërta. Gjithmonë e kundërta, do me thonë me punu me besim të plot, me ju dhon njerëzve mundësi, me ju dhon besim, po të njëjtën kohë me kërku të njëjtën edhe në aspektin në reciprok, asësi mos mi punu askujt pas shpinës, me ndërtu relacione besimi, është shumë e rëndësishme me ndërtu relacione besimi. Ma shumë se që duhet, këta e kam kritikën kryesore prej stafit e, që ju fali njerëzve ma shumë se që duhet për shkak se mendoj që njerëzit meritojnë shansat të dyta, nga njerëzit të treta në jetë, po në anën tjetër për shkak se jemi këta që jemi, si shtet, jemi vendi vogël, në qoftë se nuk ja fali askujt gabimin mbes pastaj pa punu me asket. Duhet me dikant me punu, duhet me gjetë mënyrë, ama janë gjana, disa gjana që pastaj nuk falen asësi, nuk te i kalon asësi, janë disa kufi që nuk i te i kaloj për askend në jetë që nuk i fali, po në përgjithësi fali shumë. Fali shumë, po besimi, besa si vlerë, jo vetë si vlerë shqiptare, po si vlerë njerëzore, është shumë me rëndësi në punën time. Edhe natyrisht kështu si rrumbullaksim, puna jonë e përbashkët duhet me qenë, jo vetëm të u bazu në këto vlera, po duhet me qenë në interes të Kosovës, për ndryshe asgjë s'ka kuptim. Asgjë s'ka kuptim, në qoftë se nuk ecë Kosova përpara. E përmendet që 26 vjet është një kauz që ka drive kështu për memri, çka është kauza e ardhshme, ku është e Kosovën në të ardhmen, vizioni, për shembull, çfarë do të thonë 2030-ën Kosovë ose 50-ën, ku jemi të shku? Jam e bindur që sa do që me hapat jo shumë të shpejt, sepse duhet me qenë edhe realist. Nuk janë hapa shumë të shpejt, po janë hapa përpara me gjithatë. Jam e bindur që jemi duke ndërtu një shtet ku gjithë qytetarët tonë do të ndihen krenar me Kosovën. Jo vetëm ata që kanë sukses në jetë, jo vetëm dikush që mund bëhet president ose udhëhec i një kompanie private ose businessmen, businesswomen e suksesshme, por të gjithë të tjerët do të ndihen krenar me shtetin ku jetojnë. Tash e di që kjo mundet me t'inglu si koncept shumë i gjanë, po ëndra jam është që secili qytetar kur të zgjohet në mëngjes nuk do t'i ketë asnjë prej brengave që i kemi pasur ne përpara. Pra, se brengën e sigurisë, mungesën e lirisë, mungesën e demokracisë, të pavarësisë, ato jo se jo,
po edhe mos me pas mungesën e kushteve elementare, pra me pas një jetë mesatare, prindi mos me pas nevojë me pas breng, a kam ushqim për fëmijët, ose a kam shkollë kualitative ose shëndet kualitativ për familjen, ato brenga mos me I pas. Në momentin që arrim këtë, dhe unë e di që ndoshta asnjë shtet se ka arrit 100%. Megjithatë ka shtete që e kanë arrit një standard jetësor ku secili qytetar ndihet rehat me jetën e vet. Ndoshta nuk ka të arriturat jashtëzakonshme, po nuk e ka brengën e ushqimit mbi tavolinë, shkollimit kualitativ dhe mjekësisë kualitative. Pra një jetë mesatare, ku meritokracia është ajo që I shtyn njerëzit përpara dhe ku tritet rejat pastaj çdo ditë motivohen të jesh me punë, sepse e din kur të punon shumë, arrin. Dhe nuk I duhet asgjë tjetër pos punës të madhe edhe pak fat. Edhe pak fat, por puna e madhe e din që është ajo që të shtyn përpara. Jo mashtrimi, jo falsifikimet, jo ngulja e thikës prapa shpinës, jo mungesa e respektit ndaj të tjerëve. Këto nuk janë vlera që duhem mi promovu. Puna e ndershme edhe puna e madhe janë vlera që duhet me I promovu si shoqëri. E kum përdor inteligjencën artificiale mu përgatit pak për intervistë. Kallzova dhe rinorit, kur është pyeta për këtë mirënjohjet, çmimet, cilët ju kanë jap juve, dëllën dikon 3 faqe, edhe nuk kisha shans mi majt me në krejt, në konsultim me ekipin, I thash, nuk po di cilën me përmend, thash, po ndoshta më janë nis prej të fundit, don asambles të NATO-s, ishte një çmim ndodh na rishtazi në antarsu aty apo po ka një vit e gjysmë prapërsisht po një vit. Kështu që kaq shpejt me marrë mirënjohje për shkak të punës dhe angazhimit juaj. Për ata që si din çka është realisht vlerësu si aktivitet I juaj kryesor. Ne aty e kemi marrë vesh pasi është marrë vendimi, sepse nuk e kemi ditë më herët që jam nominuar nga presidenti I Asamblesë së NATO-s. Presidenti I Asamblesë së NATO-s më kishte nominuar, por pastaj I tha që votimi ka qenë masovik në favor të atij. Po se votohet. Po. Tha votimi ka qenë masovik, tha jemi befasu, tha sa masovisht jeni përkrahur pasi që është bë nominimi. Dhe ka qenë një vlerësim I jashtëzakonshëm, cilën unë ja kam natyrisht dedikuar popullit Kosovës dhe në veçanti gratë e Kosovës, por vlerësimi ka qenë në 2 aspekte. Ka qenë për kontributin e dhënë për gratë, paqen dhe sigurinë, një kauzë që e kam shtyr përpara nga dita e parë që kam ardhur në presidencë, edhe pse kjo agenda për gratë, paqen dhe sigurinë ekziston që më shumë se 20 vjet, kjo nuk ka qenë fare prioritet në Kosovë më herët, nuk është përmend as nuk është shtyr përpara. Dhe kjo vetëm për ta sqaruar, kjo nën kupton që duhet të fuqizohen gratë jo vetëm në sektorin e sigurisë, pra në polici dhe në FSK në këtë rast konkret, po edhe në shërbimin korrektues në shumë vende të tjera, po në të njëjtën kohë duhet të japet zë I fuqishëm grave në politikë, grave që janë mbijetuara të dhunës seksuale gjatë luftës apo në përgjithësi grave që kanë qenë viktima gjatë luftës, grave të cilat shtyjnë përpara kauzat të drejtave të njerëzit dhe shumë sektor të tjerë, dhe këtë e kemi bërë edhe nëpërmjet forumit ndërkombëtar për gratë, paqen dhe sigurinë, ku çdo vit sjellim botën në Kosovë deri dhe shtete nga vendet e paqësorit vinë për të marrë pjesë këtu, po edhe nëpërmjet qendrës së ekselencës, ku Departamenti I Shtetit Amerikan e zgjedh Kosovën si të vetmit vend në krejt Evropën për me shty përpara këtë agent, pastaj edhe në NATO kemi bashkëpunu njësoj. Pra ka qenë vlerësim për kontributin në këtë sektor, dhe pastaj vlerësimi sipas tyre ishte në përgjithësi për kontributin për paqen dhe sigurinë, për shkak se sot kur bota ballafaqohet me shumë konflikte globale, është me rëndësi që të ketë lider të cilët kontribuojnë për paqe, kontribuojnë për sigurinë e të gjithë qytetarëve, sigurohen që paqja të jetë gjithëpërfshirëse, sepse në asnjë vend të botës paqja nuk mund të arrihet nëse një pjesë e shoqërisë lihet anash ose përjashtohet në arritjen ose mirëmbajtjen
paqes. Kështu që ka qenë një vlerësim i jashtëzakonshëm për popullin ton, për gjitha gratë e Kosovës dhe ka qenë nder për ne që ta marrim atë në emër të tyre dhe ky ka qenë një vlerësim shumë i rëndësishëm nga një organizat ku ne për momentin jemi në Asamblenë Parlamentare të NATO si anëtar i asociuar, po natyrisht synimin e kemi që të arrijmë shumë larg të jemi në NATO. Besoj që po, sepse aty ishin krejt shtetet anëtare të NATO-s, para ditë fjalimin kryesor e pat edhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s, pra kur Kosova promovohet në nisma të tilla, natyrisht që kjo krijon buj pozitive për vendin ton në krejt shtetet anëtare të NATO-s. Aty ishin edhe delegacionet e shteteve që nuk na kanë njohur. Pra jo vetëm shtetet që janë për momentin. Edhe të gjithë duart roketën njësoj për këtë të arritur të Kosovës, edhe shtetet që nuk na kanë njohur. Pra është me rëndësi shumë që ta promovojmë vendin aty ku mundemi, sepse jo në çdo fushë mundemi, por aty ku mundemi duhet me u siguru që kemi zë të fuqishëm. Ishte një javë kështu hat-trick, edhe futbolli, edhe mirënjohja, po ju shkuat edhe një mirënjohje të një federatet madhe të botës, këtë rast FIFA-s. Presidenti Infantino e kemi një raport jashtëzakonshëm me të, një raport shumë të mirë, është një mik i madh i Kosovës. Ai ka qenë në UEFA kur Kosova është anëtarësuar në UEFA. Pastaj është bë presidenti FIFA-s dhe Kosova ka qenë takimi i parë i tij që ai e ka udhëheq. Na ka ndihmuar shumë dhe shumë njerëz nuk e dinë, na ka ndihmuar edhe kur ka qenë në zyrën ligjore të UEFA-s, domethënë në pozicione të ndryshme. Ka pas një bashkëpunim të jashtëzakonshëm me të ndjerin Fadil Vokrin edhe Kosovën e ka udhë shumë për të. Ja dedikoj çmimin edhe Fadil Vokrit edhe popullit Kosovës. E ka një lidhje shumë të fuqishme me popullin e Kosovës edhe unë jam shumë e nderuar që nuk ka ngjarje në të cilën nuk më fton. Për shembull tani që ishte FIFA Clubs World Cup, ishin vetëm 3 lider botror të ftuar, ishte prezent. Faktikisht vetëm 2 ishin prezent, po 3 të ftuar, ishte presidenti Trump në një anë dhe isha unë në anën tjetër, pastaj edhe shumë aktivitete tjera sigurohet gjithmonë që e përfshin Kosovën dhe jemi shumë mirënjohës, i ka dhënë një përkraje të madhe dhe federatës këtu futbollistëve tonë dhe jam e bindur ne jemi duke diskutuar me të si mundemi tani me përkrah Kosovën edhe më shumë nëpërmjet FIFA-s, përfshi vajzat futbolliste, që është një prej projekteve që ne si presidencë mbështesim shumë. E bashkëpunojmë edhe me UEFA edhe me FIFA në mënyrë që të sigurohemi që sa më shumë qytetarë tanë të përfitojnë nga këto organizata. Dhe ka qenë më se e merituar si vlerësim, ka qenë një ditë shumë e bukur. I kemi pak minuta edhe po du me të regu na si komunitet përgjithsisht edhe une kom pas fatë me dëgju fjalimit për me promovu sektorin IT digital të Kosovës në shumë vende, sidomos në Web Summit ku audienca është tepër e madhe. Edhe të falenderojmë për shkak se për shkak lajmeve të këqija që dalin non-stop prej Kosovës, që ka luftë, ka agresion ose diçka, po i tut investitor, po i tut të tjerë me ardha po na vyn edhe çky far brendi i zhvillimit. Çka mund me bën që drejtim halo më shumë? Tash unë e di që shpeshherë sektori privat nuk i mirë kupton sfidat e sigurisë për cilat ne si politikan duhet me fol. Dikush më shumë, dikush më pak flasim, po megjithatë po duhet me kriju një balans mes asaj që bota duhet me ditë se çfarë sfidat sigurisë i kemi prej Serbisë dhe në sektorin e sigurisë quhet prevention and deterrence, domethënë parandalimi është gjithçka. Dhe parandalimi nuk mundet me ndodhë në qoftë se ne nuk flasim për këto sfida. Pra nuk është që ne dëshirojmë me fol për to, por është thjesht një mënyrë parandalimi për ato që i dëshiron Serbia, se që kemi parë edhe me aktin e agresionit në Bajnsk. Nuk është që kanë qëllime të mira ata, por megjithatë ne kemi institucione shumë të forta të sigurisë që janë të zonjat me i parandalu eskalimet, po të njëjtën kohë kemi NATO-n në Kosovë, kështu që qytetarët, bizneset, të gjithë duhet të flenë të qetë, njëkohësisht edhe investitorët e huaj. Edhe unë shpeshherë e krahasoj situatën tonë me shtetet baltike, me Estoni, Letoni dhe Lituani. Estonia, ta zëm, një prej shteteve me sektorin e IT-s më të fuqishëm në botë, ka probleme me Rusinë. Vazhdimisht kanë provokime prej Rusisë.
siç e dini. Po kjo nuk e ndalë zhvillimin ekonomik të Estonisë, sidomos jo në sektorin e teknologjisë, të informacionit dhe komunikimit. Pra, unë ju them bizneseve, investitorëve potencial, mendojeni Kosovën si Estoninë, po ne e kemi një fqin të çmendur, mirë po, ne kemi institucionet fuqishme, edhe kemi një sektor privat të jashtëzakonshëm me mbi të gjitha një rini dhe një popullat me potencial shumë të madh në mënyrë që këto investime potenciale në vendin tonë të shndrohen suksese. Edhe është shumë e rëndësishme, ka qenë shumë e rëndësishme për mua këto 4 vite e gjysmë, gati 5, që aktivitetin ndërkombëtar mos ta fokusojmë vetëm te konferencat e sigurisë, konferencat politike, po edhe të tillat siç janë forume biznesore, forume të fushës teknologjisë e të tjera, dhe e dini nga Singapori në Portugali, nga Katari në vende të tjera, vazhdimisht e kemi prezantuar këtë potencial të jashtëzakonshëm të Kosovës, tash mundi edhe në Japoni, në shumë vende tjera. Pra, ideja është që të njihet potenciali, po të njëjtën kohë ne duhet me u siguru dhe duhet punojmë pak më shumë që kur të flasim për sfidat e sigurisë me cilat ballafaqohemi prej Serbisë, që ato mos t'jenë gjithmonë në fokus. Unë e di shpesh dhe stafi im e din, japi intervista që zgjasin nga 1 orë për media ndërkombëtare, dhe ndoshta flas për Serbinë vetëm 5 minuta dhe pjesa tjetër është krejt për potencialin e Kosovës, po kur e shohim në fund titullin është vetëm ajo pjesa e Serbisë, sepse për media ndërkombëtare ndoshta ajo është pak ma urgjente me potencu. Por ne do të vazhdojmë të punojmë edhe që potenciali vërtet i njerëzve të Kosovës, i bizneseve tona, institucioneve tona të prezentohet ashtu siç e meriton. Presidente, një mesazh për djemt dhe vajza të reja që po na dëgjojnë për fund? Mesazhi im është që merr kohë dhe merr shumë punë. Suksesi merr kohë dhe suksesi merr shumë punë, mund e sakrificë. Kështu që kur nisen në një rrugë, duhet nga fillimi me ditë edhe me u përgadit edhe emocionalisht që mundet me qenë rrugë e gjatë dhe me shumë pengesa, por absolutisht ja vlen çdo mund, ja vlen çdo sakrificë, edhe duhet gjithmonë me lidh punën, angazhimin, qoftë sektorin publik apo privat, me një kauzë që është shumë e madhe se vetvetja. Në momentin kur punon për një kauzë që është shumë e madhe se vetvetja jote, atëherë suksesi asnjëherë nuk mungon, sepse energjia nuk shterret kurrë, pavarësisht pengesave. Nuk shterret kurrë, edhe nuk ka askush që mundet me të ndalë. Pra të kenë durim, të kenë vullnet, edhe shumë punë, angazhim, edhe jam e bindur që do t'ja dalin. Edhe mund t'ja dalin në Kosovë. Kosova e ka potencialin, dhe kur ai potencial bashkohet me njerëzit, nuk ka gjë që mundet me ndalë vendin tonë. Shumë e vërtet. Faleminderit shumë, Presidente, shpresoj që i bona këtë pyetje të duara, se kem pak kështu hektik, po të faleminderit për kohën edhe për punën edhe për angazhimin. Faleminderit edhe juve, edhe për punën e juaj, edhe për angazhimin, edhe që i japni mundësi njerëzve që i keni pas para me në podcast me tregu për sukseset e tyre, sepse është shumë e rëndësishme që secili qytetari yni ta kuptoj që kontribut për vendin mundet me dhënë edhe jashtë politikës, edhe që duke dëgjuar ato storie inspiruese, besoj që ju ndihmoni edhe shumë trive të rejave në vendin tonë. Po, faleminderit shumë. Suksese.